Rreth 30 fëmijë, kryesisht të komunitetit të Rom në lagjën numër 4, që nga kjo e premte do të kenë mundësi që një vakt në ditë të hanë falas në mensën e hapur nga Bashkia Shkodër, në bashkëpunim me organizata dhe fundacione që kjo e fundit ka në kontratë. Në këtë prak vitit të ri, ne në qendër multifunksionale në rajonin numër 4 hapim për herë të parë shërbimin publik për fëmijët, për familjet që kanë më shumë nevojë, shërbimin e një vakti të drekës apo të darkës, dhe nga ana tjetër edhe mundësisë ndihmës të familjeve. Një ndër fushat ku jemi përqendruar gjatë viteve ka qenë edhe krahu social ose ndihmesa në komunitet, sidomos me familjet në nevojë dhe rastet e veçanta. Dhe ne kemi patur bashkëpunim të vazhdueshëm me Bashkinë e Shkodrës edhe me instancat e tjera. Po fillojmë një bashkëpunim të ri për mbështetjen, për ndihmën, për ushqimin e disa fëmijëve. Po ashtu, qendra multifunksionale për familjen ofron edhe shërbime të tjera që konsistojnë veçanërisht në dhënien e këshillimeve, si dhe nxitjen e arsimimit tek fëmijët.